Një shenjë simbolike, le të themi. Po. Një pallat simbolik. Zoti Princ, si keni qenë? Si vajt një... Mirë, faleminderit. Kundjava, Zoti Princ. Kundjava dhe më se që shkoj një, pavarësisht duke një një kurje e xhepave të banorëve të Mbikës, por prap ata ishin të gëzuar dhe kaluan bukur fundjavën në Mbikë. Fantastike. Cila kanë qenë reagimi popullit tënd me rastin e emrimit si princ i përkohshëm i Mbikës? Për sa i përket reagimit, në fakt ka pasur reagime pozitive, por ka pasur dhe nga ato negative, sepse nuk e konceptojnë dot emërimin e Mbikëqes si princ, sepse shumica prej tyre kanë gatuar dhe me princin, dhe thonë që kjo veshje është për në kishë, jo për këtu, por në të vërtetë un jam detyruar që t'i sqaroj ata që kjo është një veshje princi dhe jo një veshje princi. Sigurisht. Ti mund të sqarosh dhe me shprehjen di dhia ç'është agjia, apo jo? Po, patjetër, kjo është një sqarje që në Mbikëqe e përdorin, por unë jam munduar që dhe ti përgjithsoj pak mendjet e tyre, duke u këtjeluar dhe duke mësuar pse jo diçka të re. I dashur princi Mbikëqes, për çfarë e ftoni popullin tuaj sot për të festuar dhe për të kujtuar princ bashkë me erën që u merr pelerinën tuaj? Në fakt, unë i ftoj që të festoj, të kujtoj, në fakt, si tindjen e Azem Hajdari, politikanit shqiptar, që ishte dhe një nga njësit, që u bashkua me të rinjë për të ndryshuar regjimin. Data sot me shëmbushën me ngjarje dhe historira tjetër, i dashur? Në fakt, kujtoj edhe Fano Gjinin, filozof, dhe teolog shqiptar. Mund të ketë banor që e njohin dhe mund të ketë banor që mund të kujtojnë zgjedhjen e tij. Tjetër princ, presim për jush. Tjetër kemi Douglas Adams. Ky është shkriptar. Si kishte emrin, mos e morën vesh emrin. Douglas Adams, pra e ka pak emër të ngatruar. Po nuk më merrni ju si princ me emrat e tillë tani, më vjen keq. Jo vetëm që nuk merr, por nuk e di si sa panojët e Mbikëqes mund ta njohin që mund ta kujtojnë lindjen e tij apo ta festojnë. Është qartë. Po borri juaj princ, çfarë do bëj sot me rastin e lindjes së Torquato Tasos? Kjo është poet italian. Poetin e famshëm. Duke qenë se është poet italian, sigurisht ne do i festojmë diçka për të. Duke qenë se edhe kuzhinën tradicionale italiane ka plot kuzhinierë mbikëqyrë që e njeh, dhe do përgatisi diçka të bukur dhe diçka të shijshme për lindjen e tij. I nderuar dhe respektuar princi Mbikëqyes, çfarë do bëni sot me rastin e ditëlindjes së Rupert Murdoch, i cili është një supermarës amerikan ose australian i shumë rrjeteve televizive? Është datitja, mendoj që është datitja 31, dhe ai sot sa i bie 93 vjeç. 93 vjeç. Ja urdhëro. Në fakt 93 vjeç, besoj që edhe këtë do ta festojmë sepse në Mbikëqe e kanë qehë jetë gjatësin njëzit, e duaj që jetë është amizat, kur ka pas edhe shembuj që në raste do gjeni kohë i dashur, i nderuar dhe i lartësuar princ, nëse do keni gjithmonë kohë, me prurësiu kërkoj të lexoni në faqen e TV Klan në Facebook një lajm lidhur pikërisht me këtë Murdokun, i cili pavarësisht moshës 93 vjeçare dje apo par dje është fejuar sërish. Në fakt, kjo është një gjë e mirë, sepse të thyej edhe tabun në Mbikëqes, sepse ka nga ata zonja dhe zotrinj që mund të humbin partnerin e tyre, apo mund t'i ketë ndruar jetë. Ky si humbi, ky si ka humbur, i ka lënë shumë rrugës, tek. Po,
Sigurisht, jo, un po marr një shembull, domethënë për ata që mund të kenë diçka të tillë, apo edhe disi punë të tij që kur lidhja nuk funksionon më, ndahen, të marrin kultimin dhe domethënë të thyejnë tabun e mentalitetit që të marrin dikë për të kaluar ato vitet e jetës që u kanë. Në emër të principatës së muzeqes, ti si princ i përkohshëm i saj, çfarë i uron Murdokut 93 vjeçar që është fejuar par dje? Në fakt i uroj jetë lumtur dhe i uroj të rojnusë. Se mos të përdori shumë. Qarë? Se mund të tentoj që të përdori në një dashur pa dashur viagër nga qefi. Se që mos të bëj shumë këtë gjë, sepse duhet të qikoj dhe këto efektet anësore të moshës që ka. Të di që ke? Që efekti i pasi? Jo, po, tani, se më shkujdesim i pak për të, apo hajde se ka di tindjen, hajde se u fejua, dhe mos kujdesemi për ta, mos ti treshi pak në mendje që ai tjetë i kujdesshëm për veten e vetë, sepse mund të bëj gabime që nuk i korrigjon dot më. I dashur princ, Murdoku 93 vjeçar u fejua par dje. Dhe lind pyetja krejt natyrshëm për ne, popullin tënd. Ti princ, kur do të kesh ti princeshën tënde? Un jam gata princër që do i them edhe të rinjve, bëjë mirë, bëjë vetë. Apo dhe atyre pakur të mdhenjë, që t'jap një këshill, që si fillim duhet të gjenjë dikë që ta duan, dhe me kismet pastaj për ta marrë, sepse shumë prej tyre martohen, sepse thonë që miku mosha, jo po nuk kushtë do më marri mua, kushtë do më bëj mua, dhe marrin dikë pa e dashur, dhe lindin konfliktit dhe sherret, apo ngjarjet e pasakonta mes tyre. Pra, princë, më prapë se kuptova për gjenë duaj. Qarë do bëjmë për një princesh, princë? A në lejon e popullin e thjeshtë të jemi në kërkim të i princeshe? Do të kërkojmë, do të kërkojmë diri sa të dalë i princesha e durë. Për, qëfar cilësish do të këtë princesha? Po, si fillim, cilësia më e vogël, po më e rëndësishme është, që mos të gënjej, sepse ka filluar të rinj apo të rejat sot, që gënjej për gjërat vogla. Pra, duhet të shëndroj besnike për gjërat vogla, që t'i besohen pra, gjërat të mëdha. Pra, një princesh për ty nuk duhet të gënjej. Tjetër, princ? Duhet jetë e zgjuar dhe duhet kushtoj të gëzetja. Pavarësisht se një princ mund t'i siguroj asaj shumë gjëra. Pati reagime, princ. Por, o, princ, pati reagime këtu. O, pse duhet të zgjuar? Sigurisht që duhet të jetë zgjuar, sepse një njeri i zgjuar do më shumë jetën, do më shumë veten, do më shumë partnerin dhe shijon dimensionet e jetës. Ka shumë njerëz, që mendojnë që në çift vetëm një do të jetë zgjuar. Dhe në çiftin tuaj, në rast se bëheni, kush do të jetë zgjuar? Duhet që jemi të dy të zgjuar për diferencën dhe për të treguar atyre mendjeve që duhet njëri i zgjuar, për ta shikojnë që dy mendje do jenë të zgjuar, kjo do ketë një lidhje shëmbullore dhe do ketë progres akoma më të madh në shoqëri. Okay. Kërkoni një familje si familja juaj apo një dere, domethënë pak më të lartë. Doni që babai ti kërkoj dorën apo duhet shkojmë ne, kërkojmë dorën në emrin tënd? Ta shkojmë ne, sepse do ruajmë traditën, përveç modernes, për do ruajmë dhe traditën si që ka Shqipëria, që djali vetë dhe kërkon dorën e vajzës. O djali, shko vetëm, me këtë shkosh ti? Ta shkurisht e më dhe që do shkoj me stafin, me familjen, apo pse edhe me ju, që të bëhet diçka edhe çantë, duke qënë se princi do më shumë njërës pasi. Oke, do shkosh me teknikën e transmetimit, mirë? Po pa tjetër. Okej, okay. Princ, në emër të popullit, ju falenderoj që morët mundimin të na flisni sot. Nesër është data 12 mars, një datë e shënuar, ku ne presim një fjalim nga ty, princ. Me letër, nuk ka rëndësi ta mashpëm për mundesh. Pa tjetër. Ishte princi i përkohshëm i muzeqes.